والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Le t'i bëjmë një përshkrim ose një përmbledhje të shkurtër asaj që ka folëm radhën që kaloj, duke qenë se fillimi i saj ka qenë edhe i dobët. Folëm lidhur me moralin, vlerën e tij, pa përmendëm se morali nuk është një element dytësor në fenë tonë, por ajo është një parim i rëndësishëm për formimin e muslimanit. Duhet kemi parasysh se për edukimin dhe formimin e një personi nuk mjafton një ligjeratë apo duke dëgjuar një hutbë xhumaje, apo duke lexuar një libër apo material ku trajtohet në të çështjet e moralit. Por ajo është shumë më e thellë se kaq. Ajo është një përpjekje e vazhdueshme me atë që edukon ose ai që kërkon ta edukoj veten e vet. Ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i dërgoj profetët për engjëve, të cilët janë krijesa që nuk kanë në natyrën e tyre, pra nuk janë në natyrën e tyre, ose nuk mund të kontaktojnë me njerëzit. Por, Allahu subhanahu wa ta'ala i dërgoj profetët dhe lajmëtarët qenë njerëzore, pra nga i njëjti lloj, që ata të jetonin me njerëzit, të mësonin atyre moralet, të mësonin besimin, moralet, të ndriçnin ata, të edukonin ata në mënyrë të drejtë për drejtë. Pra e gjithë kjo që profetit të ishin pra pjesë e shoqërisë njerëzore, të njihnin veprimet e njerëzve, të ndreqnin të këqijat e tyre dhe të aprovonin ato të mira që i kishin ata. Allahu subhanahu wa ta'ala përmend fjallën e Ibrahimit ose lutjen e ti, kur thot, Rabbena vëbaat fihim rasule minhum, jetlu alihim ajatike vë ju allimuhum ul kitaba vë l'hikma vë ju zekihim, inne ka enten azizu l'hakim. Pa o zotë jon, dërgon dër ta, të dërguar, prej lojit të tyre, pra prej fisit të tyre, të lezojnë atyre fjallët tua, ajetet e tua, t'ju mësojnë atyre librin dhe t'i pastrojnë ata nga të këqijat. Njerëzit përgjithsisht janë mësuar t'i duan ata që janë me edukat lartë. Edhe nëse kjo edukat shfaqet nga një i cili nuk është i besimit tyre, pra nuk është besimtar, dhe t'i e urrejn ata të cilët janë me edukat të ulët, edhe nëse ai është besimtar, pra kush do qoftë ky person. Ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot për të dërguarin e tij, "Walau kunta faddan ghalidhan qalbi lam faddu min hawlik." Pas sikur ti ishe i ashpër dhe i vrasht, ata do të ishin larguar prej teje. Ndaj pra, si që thamë edhe rallë në parë, njeriu nuk gjen formë dhe rrugë më të mirë për të debërtuar në zemrat e njerëzve, për të ndikuar të kata, se sa me anë të moralit mirë. Sa propagandat rreme janë pranuar për njerëzve, për shkak të butësisë dhe mirësjelljes me të cilën paraqitet përqusi i kësaj sjellje, i kësaj thirje. Po kështu, në anën e kundërt,
ndoshta ka shumë prej atyre thirrësave musliman, pra që thrasin në të drejtën, mirë po janë refuzuar nga ana e njerëzve për shkak të ftohtësisë dhe edukatës së ulët nga ky përçues. Edukata përveç ndikimit të madh që ka tek njerëzit, ajo e lartëson njeriu dhe e kthjellëson zemrën e tij. Ajo rregullon shoqërinë. Ndaj ne duhet të ruhemi dhe veçanërisht thirrsat, ato të cilët edhe ne të gjithë faktikisht duhet ta konsiderojmë veten të tillë, pra thues në fenën e Zotit, duhet të ruhen nga pasojat e moraleve të këqija. Kur Allahu subhanahu wa taala është drejtuar të dërguarit të tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, cili ka qenë njeriu në shkallën më të lartë moralit, pra i është drejtuar wala un kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik, pasi kur ti të ishe treguar i ashpër me ta, ata do të ishin larguar prej teje, pra shumë të flitet për të tjerët. Pra kur kjo është gjendja me të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, atëherë patjetër që të tjerë duhet ta kenë parasysh se ashpërsia është shkak për largimin dhe mos pranimin nga ana e njerëzve prej teje. Prandaj nuk është habi që pas kësaj që ne përmendëm të themi se thelbi i dërgimit të profetëve ose më shkoqur i profetit ton ka qenë përsosja e vlerave të larta, e moraleve fisnike. Ndaj dhe vetë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Jam dërguar për të përsosur moralet e larta, për të plotësuar ato. Ne thamë që suksesi i njeriu në jetën e tij varet nga morali i lartë. Pra nëse do të jetë kërkon që të jetë i suksesshëm si bashort, ai duhet të ketë moralin e mirë. Si prind duhet të ketë moralin e mirë. Si mësues moralin e mirë. Si predikues duhet të ketë moralin e mirë. Dhe në çfarëdo lloj sfere, ndaj morali i mirë është suksesi për njeriu në jetën e tij. Ne gjithashtu përmendëm se për shpëtimin e njeriu në ditën e gjykimit nuk mjafton vetëm besimi i pastër. Dhe dham argument për këtë, përmendëm argument fjalën e profetit sallallahu alajhi wasallam për një grua e cila fale shumë, agjëronte shumë nafile, mirë po ajo nuk e shpëtoi kjo. Pra adhurimi i saj i shumt nuk e shpëtoi atë nga zjarri për shkak moralit ulët të saj. Ndërsa në të kundërtën përmendëm se morali është shkak që njeriu të shpëtoi nga dëshkimet e botës tjetër, nëse ai ka moralin e mirë, pra ka është i pajisur me morale të mira, siç ishte mëshira tek ajo gruaja prostitute nga Beni Israilit. Ndërkohë ne përmendëm rradhën që kaloi edhe disa argumente që në të cilat shfaqej vlera e lartë e etikës, pra moralit të lartë. Ndërsa sot me lejen e Allahut Azza wa Xhel do të qëndrojmë në njërin prej këtyre moraleve dhe kjo është thjeshtësia. Thirrësia është një nga moralet madhështore. Ajo është prej moraleve të profetëve të Zotit dhe njerëzve të mirë. Ky moral ja ngre vlerën njeriu dhe gradën e tij. E bën njeriu të dashur tek njerëzit. Ky është moral të cilin Allahu subhanahu wa taala e ka porositur në fjalën e tij kur thotë: "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin." Kurse ndaj besimtarve i përulur dhe i but. Po kështu Allahu subhanahu wa ta'ala i ka përshkruar besimtarët me njëri tjetrin me këtë moral kur thotë:
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين Edhe në fund të ajetit ku thot, o ju që keni besuar, kush për jush braktis fejnë e ti, a i bën padrejtësi vetës. Ska dyshim se Allah subhanahu wa ta'ala do sjell njerëz që i do edhe e duan Allahun, janë të përulur, të thjesht, të but, me besimtarë dhe të ashpër me qafirat. E til ka qenë sjellja e shokëve të Muhamedit alayhi salam me njëri tjetrin. Allah subhanahu wa ta'ala i përshkruan ata, pra i përshkruan robët e tij kur thot: Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Pra o ju njerëz, ne u kemi krijuar juve për një mashkulli dhe një femre. Pra, u përmend njerëzve origjinën e tyre, me qëllim që të mos mburret dikush mbi dikë tjetër, sepse të gjithë origjinën e kemi tek një mashkull dhe një femër. Pastaj çfarë thot Allahu Azza wa Jall? Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, in akramakum 'inda Allahi atqakum. Dhe ju bëm juve popuj e fise për të njohur me njëri tjetrin. Më nderuari për ju tek Allahu është ai që i friksohet më shumë atij. Po kështu Allah subhanahu wa ta'ala thot, fela tu zekku anfusakum hua a'lamu bimanit taka. Mos e lavdroni veten me pafajsi. Pasi pra ne duhet ta kemi parasysh se i thjeshtë nuk e lavdron veten. Por për ulet, për hir të Allahu subhanahu wa ta'ala, profeti sallallahu alaihi wasallam ka marrë mesazh të posaçëm për këtë çështje, duke thënë: Inna Allaha uha ilayya an tawadahu. Allahu subhanahu wa ta'ala më ka shpallur mua që të bëheni të thjesht, modest. Pra, me qëllim që të mos mburret dikush mbi dikë dhe të mos i bëjmë padrejsi njëri tjetrit. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka nxitur për këtë moral me fjalën e tij duke thënë: Ma tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Pra nuk ka dikush që bëhet modest, i thjesht, për hir të Allahut Azza wa Jall, vetëm sa Allahu do ta ngrejë, do ta lehtësojë atë. Pra kjo fjalë të dërguar sallallahu alaihi wasallam është argument se thjeshtësia është shkak për lartësimin e njerëzit. Disa njërës mendojnë se nësa ata do të bëhen të thjesht, modest, do të zbres pozitat e njërzit. Në fakt, kështu do duket në fillim. Mirë po përfundimi është i kundërt, sepse njërzit i duan ata që silën but dhe me modesti me ta, edhe i urejnë ata që lartësohen mbi ta dhe silën me duke i përçmuar. Modestia është respektimi atij që është më i madh dhe është mëshira dhe butësia ndaj atij që është nën ty, pa të tregosh i thjesht me ta. Ajo është e kundërta e kryelartësisë me ndjemasisë. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, siç përmendet në një hadith kutsi: Lartësia, madhështia janë dy cilësi të posaçme të mijat. Kush kërkon të më shoqëroj, pra të më konkuroj mua, në ndonjërën prej tyre e hedhë në zjarë. Pra,
sepse cilësia e robit duhet të jetë përulshmëria, thjeshtësia dhe jo madhështia e lartësia. Në fakt ka shumë hadithe në të cilat përmendet thjeshtësia ne do të mjaftojmë përmendur pra diçka për i tyre duke thënë pra diçka për fjalëve të profetit sallallahu alaihi wasallam për i tyre është fjala e tij kush bëhet i thjesht për hir të Allahut subhanahu wa taala pra kush bëhet i thjesht për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe bëri profeti sallallahu alaihi wasallam me shenjë me shputin e dorës nga toka, pra ulet për ulet, pra duke afruar në shputin e dorës nga toka, pastaj e ngriti ata pra shputin e dorës nga qielli dhe tha e ngren Allahu subhanahu wa taala. Pra cilësia e modestit është për ulja, ati që është modest. Profeti sallallahu alaihi wasallam për shkak se morali i tij ka qenë Kur'ani dhe për arsye se vepronte atë që thoshte, ka qenë njeriu më i thjeshtë. Abdullah ibn Mas'ud i thotë se një herë erdhi një person të i ki dërguar sallallahu alaihi wasallam dhe po i fliste ati. Kur po i fliste profetit sallallahu alaihi wasallam filluan të i dridhen leqet e këmbëve. Pra duke qenë para profetit sallallahu alaihi wasallam indikuar kështu, po i dridheshin leqet e këmbëve nga autoriteti që kishte profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha qetësu, se unë nuk jam mbret, por jam biri një gruaje që hante pastërma. Pra keni parasysh mish that. Kështu profeti sallallahu alajhi wasallam me anë të kësaj fjale shprehte modestinë e tij. Një herë u sëmur një grua e varfër. Profeti sallallahu alajhi wasallam e kishte traditë që vizitonte të varfrit. Kur e viziton të grua, doli dhe tha, nëse vdes më lajmëroni. Profeti sallallahu alajhi wasallam e tha këtë fjalë, pra nëse vdes më lajmëroni, pasi pati te kjo grua shenjat që pra ishte në gjendje të rëmt në smundjen, pra duke sikur ishte në agoni të vdekjes. Ajo vdish dhe varrimi u bën natën. Pra keni parasysh në vendet arabe, nëse vdes për shembull para akshamit, përgatitet për aksham, e varrosin natën. Nuk e mbajnë ato siç e mbajnë ne në vendet tona, dy ditë derisa të vinë ai prej Amerike, pa ai tjetri prej Australisë me radh, jo se mbajnë ashtu. Vdiq, përgatitet xhenazja, futen vet. Pra kur vdiq kjo, ato i varrosën natën dhe nuk e lajmëruan profetin sallallahu alaihi wasallam me qëllim që të mos na shqetësonin. Mos e shqetësoni për shkak të saj gruaje, e cila pra nuk ishte në grua që kishte në ishte shumë fisnike e merrall. Mirë po profeti sallallahu alajhi wasallam u njoftua për këtë më pas. Ai tha, a nuk ju kam urdhëruar që të më lajmëroni për të? Pse nuk më lajmëruat? Than, o i dërguar me Allahun, nuk dëshëm të shqetësonim. Profeti sallallahu alaihi wasallam shkoi te varri i saj dhe ia fali xhenazën. Pra, megjithëse kjo ishte një grua e varfër. Po kështu, një grua zezake e varfër, e cila pastronte xhamin. Pra, kjo pastrimi i xhamis ose marrja me këto pastrime me këto gjërat, konsideroj si punë e ulët.
Profeti sallallahu alajhi wasallam ka jetuar shumë thjesht. Pra edhe këtë zezakën me fjalë ndodhi kështu sikurse me atë grua e parshme që ta plotësojmë tregimin dhe shkon profeti sallallahu alajhi wasallam ja fal namazin edhe kësaj ashtu si asaj të parës. Pra profeti sallallahu alajhi wasallam ka jetuar shumë thjesht. Njëherë hyri tek ai Omer radiallahu ta'ala anhu dhe pa e pa të shtrirë profetin sallallahu alaihi wasallam në dhomën e tij në një hasër, pra hasir. Jo se profeti sallallahu alaihi wasallam nuk kishte mundësi të kishte të jetonte mirë, ai kishte mundësi. Po kështu edhe muslimanët i sillnin dhurata. Mirë po, profeti sallallahu alaihi wasallam e la luksin për shkak të modestisë së tij, pra si për uljen ndaj Allahut subhanahu wa taala. Njerëzit sot lartësohen, bën kryelart me shtrojat e tyre, me mjetet luksoze që kanë ata, pra makinat, vilat e më radh, ndërsa profeti sallallahu alaihi wasallam ishte shumë i thjesht. Pra, edhe pse profeti sallallahu alajhi wasallam vinë gjëra të vlefshme, ati i vinin dhurata nga mbretër, mirë po prapë se prapë, profeti sallallahu alajhi wasallam jeton dhe shumë thjesht. Po kështu lidhë me thjesinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, është përmendur një hadith, pra hadith të sakt, se ai kur kalon dhe pranë fëmijëve u jepte selam atyre, i përshëndeste fëmijët. Pra profetit sallallahu alaihi wasallam i përshëndeste njërzit përgjësisht, të vegjil dhe të mëdhej. Po kështu nga modestia, nga thjeshtësia e tij sallallahu alaihi wasallam, punonte punët e shtëpisë. Ndoshta punonte ato gjëra që shumë prej nesh urrin larg atyre. Pra i neverisim. Pra pastrimin e shtëpisë, gatimin, fshirjen e shtëpisë, arnimin e rrobave e më radh. Derisa kur është pyetur Aisha radhiyallahu ta'ala anha, çfarë vepronte profeti sallallahu alaihi wasallam në shtëpi, ka thënë i ishte në shërbim të familjes së tij. Dosha dikush do thotë, po çish bëm modest në shtëpi, të lash enët, robat, të gatuash, të fshish shtëpin, pra kjo është modestia në shtëpi. Po kështu, nga modestia e ti, ishte lëpirja e gishtave, kur hante ushqim. Pra profetës halosen me lëpin të gishtat. Po kështu profetës sallallahu alaihi wasallam ka ruajtur delet, dhe nuk e ka fshehur këtë punë, thotë që, për kundra si ka thënë, unë kam ruajtur delet. Se ndoshta dikujt i duket si punë ullë dhe thotë, o, që e kërë delet? Kurse profetës hosën e me ka përmendur, ka thënë, që unë kam ruajtur delet. Ndaj, pra, kur njëri u lajmëron për të shkuar në ti, që unë, për shembull, kam punuar shërbëtor, si që ka thonë profeti sallallahu alajhi wasallam, kam punuar shërbëtor, ka thonë, duke ruajtur delet, nuk duhet i vinë zorë, ose për shembull, kur më kambet me pasuri, nuk duhet i vinë zorë, thotë, unë kam qenë i varfër, ta thotë, kam qenë i varfër, ka thotë. Së është turp kjo, hisë farë, nuk është turp varfëria.
Po kështu profeti sallallahu alajhi wasallam nga modestia e tij i përgjigjej ftesës atij që e ftonte. Edhe nëse para i nxirej diçka e thjesht fare modeste, ka thënë edhe sikur të më ftojnë për një brinjë. Pra brinja që s'ka mish pak çakaj sik lëkur, më ftojnë atje të ketë ujë, në një brinjë aty mrena, kupton? Do t'i përgjigjesh ftesës e atij që pra lëng me një kock, kur e thon. Do të përgjigja. Po kështu ka thënë edhe për dhuratën. Pra do ta pranoj ata, edhe sikur të ishte me fjalë, e njëjta gjë që u përmend më lart, pra një çik një kock me shumë pak mish. Do ta pranoj ata. Ndaj, nëse shikon personin që i përgjigjet çdo lloj thirrje ose pranon çdo lloj dhurate, të vogël apo të madhe qoftë ajo, pra sido që të jetë, dije se ky është i thjeshtë dhe është modest. Po kështu shokët e tij, pra gjenerata e parë e këtij umeti, kanë qenë njerëzit më thjeshtë. E si të mos ishin të tillë? Kur ishin xhansit e profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili u mësoi atyre vlerën e thjeshtisë, u bëri atyre të urrëtur me ndjemasin. Pra, ai u tha atyre, la yadkhulul janna al mutakabbir, nuk futet në xhenet me ndjemadhi. Po kështu banorët e xhenetit do të jenë të thjeshtët dhe të varfrit. Ndaj, pa thuhet asë në gjënsit, si tjetë mësusi, do t'jene dhe ata. Pra, ata do t'jene si pas modelit, që kanë pas, ata modelin e kanë pas shumë të lartë, pra kanë pas model Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte në kulmin e thjeshtisë. Pra ne i përmendëm disa nga rastet ku tregohej thirrësia e tij sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ka dyshim që kjo sjellje la ndikime tek nxënësit e tij, tek shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo pra nxjerr në fakt në pahë dhe rëndësinë e të pasurit një model në jetë, për të mësuar prej moraleve të këtij modeli që ke. Profeti sallallahu alaihi wasallam ulej siç uleshin robrit, hante siç hanin robrit, dhe këto padyshim e lan ndikim dhe mbresat e shokut e tij. Derisa djali një sahabi, Muhammed ibn Hanefije, i tha të jadit vet, cili person ka qenë më i miri pas profetit? A i tha Ebu Bekri, i biri e pyti, po pas taj kush, tha Umeri, a i prap e pyti, po më pas kush? Filloj e të përmendi, pastaj djali heshti. Thot, nuk e pyta më se pata frik, sa i do të thoshte pra Uthmani e Merad. Por se, i tha, po pastaj ti? Tha jo, unë kam qenë vetëm një musliman i thjeshtë. Pa u sa ka pas para meje, unë kam qenë një musliman një thjesht. E Buhurira radiallahu ta'ala anhu ka punuar si shërbetor në një fis në band e dru. Më pas u martua te ky fis, mirë po më pas ky u bë guvernator
i këtij vendi, pa nga ky fisku, ku përfshihej u guvernator, ku kishte nën sundimin e tij edhe këtë fisk ku ai kishte punuar si shërbëtor tek ata. Mirë po qendja e tij nuk ndryshoi. Morali i tij nuk ndryshoi. Pra, përmendim këtë sepse shumë njerëz në fakt kur marrin poste ose ju bjen në dorë pasuri, ndryshojnë karakteret e tyre. Ndërsa karakteri i shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ky pra u bë guvernator, nuk ndryshoi as pak karakteri i tij, radhiyallahu ta'ala anhu. Pra raste të tilla në fakt përmenden mjaft, përmenden raste prap një guvernator i Kufes, ka qenë njëri pra nga sahabët, Amr ibn Jasir, mbante në krah, mbante në krah. Kështu siç ngarkohen njerëzit në krah në përfshatrat, mbante në krah, edhe nuk i vinte zor fare për kësaj pune. Jo se kishte mundësi, e kishte mundësi. Ai mund merrte guvernatori i gjithë asaj zone. Ai mund merrte një karrocë, mund pagunte me radhë, forse nëpërmjet këtij veprimi ai shprehte thjeshtësinë e tij, modestinë e tij. Umej radhiyallahu ta'ala anhu pa njëherë Ubej ibn Ka'bin, që po shkonte pas, që po shkonin pra po ecnin pas Ubej ibn Ka'bit disa njerëz. Dhe u ra në shkop. Ai ja ktheu, ç'është kjo? O prisi besimtarve, pse i godet? Tha, kjo është fitne. Për atë që pasohet dhe poshtrim për ata që e pasojnë. Megjithse, pra Ubej ibn Ka'b ka qenë nga dietarët e sahabeve, dhe të qëndruar pas dietarëve është gjë e mirë. Mirë po, Umeri pra kërkonte të edukonte ata me qëllim që mos të sprovoheshin dhe të tregoheshin sa më modest. Po kështu një person thotë se shkova në një udhtim me Ibn Umerin për t'i shëbryer. Mirë po, në fakt ndodhi e kundërta. Ishte ai, thot, i cili na shërbevi neve. Disa selef hipnin në gomar. Kjo vetëm për të treguar modesti, vetëm për modesti. Pasi dihet që gomari është nga kafshët e ulta, kafshë që nuk kanë një vlerë të madhe. Pra edhe pse këto sahabët me të vërtetë ishin njerëz me gradë shumë të larta. Ndaja, kupton, pra dihet që sahabët shikoheshin me një sy shumë të lartë prej tabiinëve, prej njerëzve që erdhën pas tyre. Mirë po, njeriu kur merr post, kur shikohet tek njerëzit pra si me pozitë, ai duhet të jetë sa më thjesht, pa treguar sa më thjesht me ta. Pasi siç e tham edhe më përpara, njerëzit janë mësuar të duan ata që janë të thjeshtë edhe shoqëron me ta. Kështu që nga frutet e thjeshtisht është arritja e dashurisë së njerëzve. Prandaj thirrsi në veçanti, pra edukatori duhet të jetë i thjesht, sepse suksesi në thirrjen e tij është pra në fitimin e zemrave të njerëzve. Pra atyre që fton. Dhe thjeshtia në fakt është nga gjërat që ndikojnë më shumë në zemrat e tyre. Pra, zemrat e njerëzve mund të fitohen me shumë rrugë, mënyra, forma, dhe ndërto është edhe thjeshtësia. Atëherë, si ta edukoj njeriu veten me këtë sjellje, me këtë karakter? Për i këtyre është lënja e veshjeve të shtrenjta, dhe këtë
për hir të Allahut subhanahu wa taala, jo sepse nuk ka mundësi. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kush e lën rrobën e shtret për hir të Allahut, jo se nuk ka mundësi, Allahu do ta therrasë ditën e Kiametit për ta veshur, pra që të zgjedh nga rrobat e besimit. Nga cina të doj, pra të zjedh, nga cina të doj për robat e besimit. Dhe robat e besimit janë robat e gjenetit, që do të veshin besimtarët. Pra, a i cilin zbukurimet e jashtme, për hiret Allahot, jo se gjëveprojnë disa njërës, që ndjekin modelet, ku janë moda, gjërat më shtrejta. Ne nuk themi, nuk kemi për qëllim të themi këtu që të veshin rrobat shumtuara e as të palara, mirë po kur personi shikon se po ndjen me ndjelmasi, atëherë duhet që t'i lëjë këto, se për ndryshe ai nuk është i thjeshtë. Tjetër, me u përgjithësisë njerëzve të varfër, me qëndruar me ta, ndaj kur erdhi paria kurëshve tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe gjetën pranë tij njerëz të varfër pa pozitë, siç ishte Bilali, Suhejbi, Hababi, tham pse me këta do të rrim ne? Profeti sallallahu alaihi wasallam dishte të veçohej me ta, pra me parinë e Mekës, me qëllim që të bënte dave, mirëpo Allah subhanahu wa taala e ndalën nga kjo gjë. Wasbir nafsaka ma'al ladhina, pra dhe ti bën durim. Pra qëndro me ata që e lusin Zotin e tyre, më ngjesin mbrëmje, e që kanë për qëllim kënaqësinë e Zotit. Dhe mos i hysh sytë për tyre, e të kërkosh bukurinë e kësaj bote, e mos ju bind ati që ja ka shmangur Allahu subhanahu wa taala zemrën e ti ndaj përkutimit, duke ju dhënë ai epshit të vetë. Pra, Allahu subhanahu wa taala e kritikon të dërguarin e ti sallallahu alaihi wasallam. Po kështu, shenjë modestis është pranimi të vërtetës, pra me pranu të vërtetën. Shumë njerëz kur i këshillon nuk e pranojnë këshillën, veçanërisht kur janë ata që e bëjnë të këshill, pra konsideron si më të ulët se ai. Në qoftë se do të ishin më të lartë, do ta pranonin. Pra, kemi në gjuhën e gjërat të tjera të jetë vogël, e nën lësojnë pra ato të cili është më i vogël, më i ullët në moshë e më radhë. Mirë po, modesti është ai cili e pranon ata, prej kujdo qoftë, i madhaj po i vogël, burra po grua, edhe nëse ti e mësues edhe ajo nxënës, pra kur ta thotë një të drejtë, një të vërtetë, duhet pranuar. Pra ndaj thuhet se pranimi të vërtetës është shenja më e madhe modestisë, ndërsa shenja e mendjemasisë është refuzimi i të vërtetës. Pra siç e ka përmendur dhe profeti sallallahu alajhi wasallam, mendjemasia është batarul haqqi wa ghamtu an-nas, mos pranimi i vërtetës, të vërtetës dhe nënçmimi të tjerëve, nënçmimi njerëzve. Pra, kur një person pranon nga disa njerëz dhe nuk pranon prej të tjerëve, kur të qofshin këta, kjo Zotin arrujt nuk është shenjë e mirë, kjo është shenjë mendimasie. Kurse shenja thjesht është që njeriu të pranoj prej çfarë do lloj personi,
qoftë edhe prej atij që e urren, edhe prej atij që e urren. Pra, kjo është shenja e thjeshtësisë. Ndoshta nga gjërat që ndihmojnë njeriu që të fitojë këtë moral, pra moralin e thjeshtësisë, mundet të jetë edhe ndonjë goditje që merr njeriu. Pra ndonjë fatkeqësi. Allah subhanahu wa ta'ala është i urtë, edhe ndoshta e sjell këtë fatkeqësi për ta ulur dikën i cili mbahet në mendimasi, për ta bërë atë të thjeshtë. Pra ndoshta, për shembull, dikush mund të jetë tregtar, bëhet mendëmadh, humb në tregti. Mirë, po pas kësaj ai bëhet një i thjeshtë. Ose mund të jetë i ashpër me njerëzit, smuret dhe fiton me modesti, bëhet i butë, pra shikon se njerëzit i rrin larg kur ai bie keq, atëherë kupton se ai duhet të sillet më butë me njerëzit, duhet të bëhet më i thjeshtë, më modest me ta, me qëllim që ata të rrin afër kur ai ka nevojë për ta. Në sajnë në Bëkarit përsillet se devja e një malësori e parakaloi devën e të dërguar sallallahu alaihi wasallam. Kjo erdhi rënë sahabeve dhe thanë, si kjo? Profeti tha, nuk ka gjë që e ngrenë Allahu në dynjë. Pra kjo parasysh se devja e profetit sallallahu alaihi wasallam mbahej më e mira deve. Atëherë kur parakaloi kjo deve, pra ata thanë, si ndodhi kjo? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, nuk ka gjë që e ngrenë Allahu në dynjë, vetëm sa ashtu siç e ngriti do ta ulë atë. Pra gjërat e dynjës, sado që të plota, sado që të mira të jenë, nuk shpëtojnë nga mangësitë. Vetëm Allahu Azza wa Jall është i përsosur dhe pamangësi. Tjetër shenjë modestisë është pranimi, ose që të ndihmon me fjalë për të bërë modest, është pranimi i arsyes së tjerëve, ku arsyetohen tek ti me u pranuar atë. Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, thotë, kur dikush vjen të kërkon falje, është detyrë që ta falësh, edhe sikur të vijë me një arsye të dobët, apo qoftë edhe gënjeshtër, por derisa vjen për ta kërkuar falje, pranoj atë prej tij e mos e zgjat, duke hetuar. Pra ti e di. Duke i thonë atij me fjalë ti e di që kjo nuk duhej bën, pse e bën, kjo nuk duhet të bën, ose kjo nuk është arsye që paraqit ti, se ne në faktikisht kur dikush na bën në dëm, a kupton? E thajë është ai pendohet. Pavarësisht ai përderisa është pendu, pranoi pendesën e tij, mos thoj jo po pse e bën, jo po pse kështu, jo pse ashtu, a nuk e dihet ti që kjo është kështu, është ashtu? Pra ai po vjen kërkojnë falje, marrë çështja. Pavarësisht arsyen, justifikimin që nxjerrën, qoftë edhe gënjeshtër, qoftë edhe një arsye dobët, pranoj ata. Kjo është modestia. Pra mos kërko ta analizosh arsyetimin e tij. Por thuaj, nuk ka gjë, inshallah kështu është siç thua ti, ndërmjet me te nuk ka asgjë pas kësaj. Imaginoni munafiket e erën tek profeti sallallahu alajhi wasallam, ajo pranoi arsyet. O pranoi arsyet të tyre. Pra, ajo pranoi atë që shfaqen, ndërsa ajo që fshihej le të mbesë ndërmjet tyre dhe Allahut azza wa jall. Ai le të gjykojë ato. Pra, kur kjo gjë ishte me munafiket, atëherë si duhet të jetë pranimi arsyes nga ana e vëllezërve tonë musliman, që origjina tek muslimani nuk është nifaku, nuk është dyfytyrësia, por kush është? Sinqeriteti. Por se këtu të kemi parasysh se kjo nuk duhet të jetë në llogaritë fesë.
pra të arsyetosh dhe të justifikosh të tjerë në llogaritë fesë, në dëm të fesë. Kjo jo, kjo nuk pranohet. Po kështu, modestia arrihet duke vlerësuar madhështinë e Allahut, duke vështruar në madhësinë e Allahut ose Xhel, dhe duke parë në ultësinë e vetes tande, pra vlerën që ke ti. Po kështu, në uruajtur nga ulja në vendet, ku të duket vetja më mirë se të tjerët. Pra, ose për shembull me, si që kemi ne tradite në për disa zona tona, kupton, me ulë atje ku duket, me fjalë se ky është njeriu më i lartë, më i kryesori, më i madh, me radhë, njeriu duhet ulet, duhet ruhet ushmangit këtyre lloj veprimesh, të cilat faktikisht ndikojnë, pra duket si mallështore me radhë, si më i mirë, më i zgjedhur me radhë këtyre, pra këto gjëra duhet më ushmang. Po kështu, modesti konsiderohet edhe kur pra i puntori jot ose është ai që të shërben, të sjell ushqim me ula të të haj me ty ose me dhënë ati diçka nga ajo që ai të ka sjell ty për të ngrënë. Pra, pasi ajo është lodhë ose e ka gatuar ose ta ka sjell atë ty, edhe kështu duhet të japësh prej saj. Po kështu, modestia duhet të tregohet edhe në ato vende që të shnirohen prej muslimanve, ose kur muslimanët me fjalë mund kapin pengje, ose të tregohen modest ndaj tyre. Sepse në fakt ne e dim nga tradita është që kur një grup sundon me një grup tjetër, ato tregojnë krenari e më radh, pozitë e lartë e më radh, mirë po, kur muslimanët në fakt kanë shliruar mjaft vende, ato kanë treguar modesti me qytetarët e atyre vendeve, çka është bërë shkak për futjen e tyre krejt në Islam. Duhet kemi parasysh me fjalë se traditë e njerëzit kështu është që kur ato e sundojnë një vend me fjalë, ato tregojnë brutal, tregojnë me ndjemdhëje me radhë, siç përmendet e Belkisa kur thotë إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوا فيها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Pra, ajo tha, kur sundimtarët pushtojnë ndo një vend, ata e rënojnë ata dhe parin më të zjedhur e poshtrojnë dhe kështu ata veprojnë. Pra kjo është në faktikisht në traditën e atyre që nuk janë besimtarë, nuk janë muslimon, mirë po muslimonet në fakt nuk duhet veprojnë ashtu nëse kërkojnë ata që të ndikojnë tek banorët të këtyre vendeve. Në fakt historia është dëshmitari më i mirë për sjelljen e muslimonve në vendet të cilat ata i kanë shliruar edhe kanë ndikuar tek ato vende ku banorët e tyre po thurse përgjithsisht kudo që kanë sundu muslimonet kanë përqafuar fejnë e tyre, për shkak pra të sjellës dhe moralit të lartë të tyre. Pra të kemi parasysh, kjo edhe profetit sallallahu alajhi wasallam, kur hyrën Mekë, si triumfues, kur shliru Meka, u fut me kokë të ullur. Ma djethuhet përmendet në transmitime, se e ka ullë kokën aqë shumë, sa gati mjekra po i takonte në kurizin e kafshës.
pra si për ulje ndaj Allahut ose xhel, për ulje ndaj Allahut ose xhel. Edhe pse me fjalë ai u fut krenar aty, shliroj Mekën, futi në sundimin e tij këtë vend i cili faktikisht ishte bërthama e gjirit. Mirë po, bërthama me fjale gadishullit, si me thonë arabik, mirë po, profeti sallallahu alajhi wasallam tregoi thjeshtësi, modesti për uljen dhe Allahut azza wa jall në këtë rast. Pra, ndaj vlera e madhe e thjeshtësisë shfaqet pikërisht aty në momentet ku shprehet krenaria. Mirë po, mund të shprehet, si me thonë, krenaria, por se veprohet në të kundërtën e saj. Gjithashtu, respektimi dietarëve, kjo, për shembull, një rast të regojmë për këto, kur po vinte Zejd ibn Thabit në Medinë, Abdullah ibn Abbas i doli përpara. Dhe deshi ta ndihmonte që të zbriste nga kafsha, si respekt për ta. Pa sepse Zejd ibn Thabit e keni dëgjuar me fjalë që ka qenë nga hafizat e Kuranit, ka qenë nga dietarët e sahabeve. Tha mos e vepro këto, o djali xhaxhait të profetit sallallahu alajhi wasallam. Ibn Abbas i tha: kushtu jemi urdhruar të sillim me dietarët ton? Atëherë ai tha: ma sill dorën, o Abdullah. Ai nxori dorën dhe ai ja puthi. Pra Zejd ibn Thabit ja puthi dhe tha: kështu jemi urdhruar të veprojmë me fisin e profetit sallallahu alaihi wasallam, me të afërmit e tij. Pra tregoj modesti. Ky kërkonte ta respektonte me fjalë sepse ishte dietar me radhë, ndërsa Zejd ibn Thabit kërkonte dhe ai ta ngritë figurën e Abdullah ibn Abbasit si një afërt i profetit sallallahu alaihi wasallam. Me kaq inshallah e përfundojmë këtu.